vazhdoj të jem aktiv sepse gjithnjëherë më shumë vetëm një idesë që shpresoj që ajo që shkruaj dhe them të jetë dobishme për vrejza tjerë që vinë, sepse përse përket aktualitetit jam gjithnjëherë më shumë pesimist që ky mund ndryshoj shpejt. Tani nëse du të bëjmë një qasje të sinqert për sa i marveshje ose për shumë marveshje, unë mendoj që ka tre këndvështrime. Këndvështrimi i parë është irrealist. Ne jemi një parti republikane, parlamentare, një republikë parlamentare, ku të thotë që rregullat e lojës i vendosin partitë politike dhe kryesisht ato që janë më të forta, janë më të mëdha, diktojnë edhe rregullat për të tjerë. Pra në këtë këndvështrim, në formën me të cilën ne kemi shtetin edhe regjimin, është kryesisht normale që një marrëveshje e tillë bëhet, është bërë dhe në vende të tjera, janë plot raste të tilla edhe në Itali. Pastaj është çështje tjetër nëse marrëveshjet të tilla janë të moralshme apo të pamoralshme. Në këtë vështrimin të forcave politike që e kanë bërë një këtë lloj marrëveshje, sigurisht që pastaj ka një sens për të bërë kritika dhe për të analizuar nëse duhet bëhej kjo gjë. Vazhdoj mbetëm idesë që për fat keq ne nuk e kemi zhvilluar të djathtën në Shqipëri pas viteve 90 si model shoqëror, si model qeverisës, si model partijak dhe si model filozofik. Dhe një nga arsyet kryesore që ne nuk e kemi bërë këtë gjë është fakti që ngjarjet e viteve 90 nuk bën të mundë një ndryshim rrënësor duke integruar ata që dikur ishin fëmijë e zotrive dhe pasoi në internuar, por ishte si thua një formë delegimi nga ish regjimi që në zhargonin e përditshëm njihet me Katowicën dhe përfasohet nuk kishin vullnetin për ta bërë një gjë të tillë. Por shqiptarët e viteve 90, përfshirë dhe ata që ishin në vërtet dikur ajka e shoqërisë shqiptare të internuar, e rrëzuan regjimin ndër të tjera për të rifituar suverenitetin që do ishte muhuar. Përse në kohën e regjimit, listën e deputetëve e paraqitë të partia dhe qytetari thjesht ishte detyruar të shkonte të votonte dhe të konfirmonte. Sot me këtë marrëveshje tre ku është dallimi? Dallimi është që kishim monoparti në kohën e regjimit, që kishte një formë diktature, sot kemi dy parti të cilat kanë një formë diktature që e detyrojnë zgjedhësin të zgjedhë atë që duan ata, duke kryuar një listë të blinduar, të paprekshme, ku nuk kuptohet as përqindja e votave që marrin ata që janë brenda kësaj liste. Pra, ne nuk e rrëzuam komunizmin dhe si nuk kuptohet tre diktaturë komuniste. Mund ma shpjegosh këtë? Si nuk kuptohet përqindja që do të marrin ata që janë brenda listës? Sepse brenda listës së mbyllur nuk ka vot preferenciale, ka vot vetëm për subjektin. Pra, emrat që do jenë tek lista e mbyllur, nuk do jenë, do më dhënë, nuk do... Votohet vetëm subjekti, nuk votohet edhe preferenca për individi. Që që i pari i PD-s në Durrës, ndoshta mund të marrë 200 vota, s'kam për ta kuptuar asnjëherë që është ka marrë vetëm 200 vota, por ai automatikisht është deputet nëse Partia Demokratike merr X deputet në qarkun e Durrësit. E paska rregulluar dhe këtë se në 2021 ishte problem kjo. Kjo është rësia kryesore që kanë bërë, pra kanë ndjekur dhe debatet e Komisioni i Ligjeve për Reformën Zgjedhore dhe një deputet i Shijakut i Partisë Socialiste e sfidon Erd Bulutbashin i thotë a je dakord që ti të kandidosh jashtë listës garantuar nga Partia Demokratike, dhe ai nuk i jep një përgjigje. Pra fatkeqësisht në Shqipëri tash kemi instalimin e një diktature të re, e cila ka tjetër fizionomi me atë që u munduam të rrëzonim dhe fatkeqësisht e rrëzuam për shkak të ngjarjeve ndërkombëtare, vetëm për shkak të vullnetit tonë, kam fjalën për vitet 90. Dhe kjo është tentativa normale e kësaj klase politike, e cila është në thojzë e nevërishme për qytetarët e lirë, dhe është tentativa e fundit e pyrë për qëndruar më çdo kush në pushtet, dhe pushteti në këtë rast nuk është si diçka e mirë në shërbim të qytetarëve ose të militarëve ose të vendit, por është në shërbim ekskluziv të tyre, qoftë për privilegje personale, për imunitet në përballje me drejtësinë apo edhe për rrethana të tjera që kanë të domosdoshme ta kenë. Është qartë. Indrit, e njëjta pyetje, çfarë kanë sjellë të re
Donë kjo dakordësi e palve. Kjo ka sjell një rinovim të dominimit të kryetarëve në skenën politike dhe rritje e rolit të partive politike në disfavor të individit dhe të individve. Kjo është një përsëritje vitit 2008, 2013, 2017, 2021, pra janë që nga heqja e majoritarit ose si të thuhet sistemit kok më kok, po? Këtu kemi sistem proporcional, i cili përsëritet prej zgjedhjeve të vitit 2009 dhe deri në zgjedhjet e vitit 2025. Pra, kanë bërë në secilën palë zgjedhje të njëjtën gjë, ku partia është në qendër dhe individi është i kuotuar i partisë, pra individi futet për shkak të partisë politike. Pra, nuk është e njëjta gjë, se në 2021-shin për shembull u hoqën koalicionet. Ka një unfash në kuptimin e listës së zgjedhjeve, në kuptimin e koalicioneve, pastaj ka diçka që duhet ta sqarojmë. Koalicionet për herë të parë janë hequr në vitin 2017 informalisht. Zgjedhjet e para pa koalicionin në Shqipëri janë bërë në vitin 2017 në mënyrë informale, kur koalicionet ishin në fuqi por nuk u përdorën, sepse Lulzim Basha dogji afatet për shkak të çadrës. Dhe Alan Edi Ramës në dorë pushtetin, duke dashur fal të nxjerrin më njëan LSI-n dhe duke menduar se Edi Rama nga 65 mandate nuk do të mund të kapte 70 mandate dhe do ja kishte nevojën Lulzim Bashës dhe Sali Berishës për të bërë qeveri me ta. Ndodhi e papritura, LSI-ja mbajti mandatet e veta, Partia Demokratike ra në 44 mandate dhe Partia Socialiste shkoi nga 65 në 74. Dhe Rama për herë të parë në anomali të kodit zgjedhor bëri qeveri i vetëm. Pastaj, kjo që ndodhi në mënyrë informale, pra heqja e koalicioneve, u përsërit në mënyrë formale në zgjedhjet e vitit 2021, sepse këta zotëri përsëri, Basha Berisha, dogjën mandatet, u futën deputetët që këta kishin emëruar në listat plotësuese dhe shkuan votuan ndryshimet kushtetuese për heqjet e koalicioneve. Heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Dhe këta, domethënë, janë këto dyshe, Basha Berisha, të cilët çuditërisht dhe nuk e di rastësisht ose jo, ja kanë dhënë dy herë mundësinë Edi Ramës për të futur në zgjedhje pa koalicione parazgjedhore të opozitës. Edhe tani fajin Basha e ka? Jo, po të them, kjo dyshe, jo. Në 2017, në 2021, ja kanë dhënë Edi Ramës mundësinë për të futur në zgjedhje pa koalicione opozitare për ballë. Tani, pasi Edi Rama e ka marrë në kushtetutë, ai ka votat parlamentare dhe thotë nuk ta pranoj propozimin për rivendosjen e koalicioneve. Çfarë mekanizmi ke ti dhe çfarë mjeti ke ti për t'ja imponuar Edi Ramës që të pranojë rivendosjen e koalicioneve? Ke mekanizmin për të mos e ndryshuar. Mekanizmi nuk ka ndryshuar. Mekanizmi që t'ka dhënë ty kushtetuta dhe ligji zgjedhor kanë qenë koalicionet parazgjedhore për garanci kundrejt opozitës në një republik, ta ka dhënë ashtu ligjin që opozitat mos dhunohin nga mazhoranca, pra që mazhorancat mos i kishte votat vetëm, të mos kishte as 3/5 mbi 84 dhe as 2/3 mbi 94. Pra këto garanci ja u ka dhënë kjo republikë opozitave. Edi Rama erdhi në pushtet me këtë garanci, lidhi koalicion parazgjedhor me LSI-n dhe fitoi zgjedhjet. Këta tani kanë shkatruar vetë garancitë të tyre, kanë shkatruar vetë koalicionet dhe mundësinë për të futur me koalicione me listat përbëra dhe për të përfaqësuar gjithë votën opozitare në një kuti votimi. Dhe tani thonë pse nuk na i pranon Edi Rama kthimin aty ku ishim. Pra Edi Rama duhet të korrektoj vazhdimisht fajet, gabimet, apo logaritmet. Këta të mos votojnë. Kjo është një tem tjetër. Kjo është një tem tjetër. Këta të mos votojnë. Këta të mos votojnë ndryshime dhe të mbeten ato që kanë qenë. Pse duhet të bërë sikur? Në qoftë se mbeten ato që kanë qenë, është përsëri. Do çfarë ka përfituar opozita? Është pyetja në këtë rast. Nuk ka përfituar asgjë. Po atë pse voton nesër këto ndryshime? Po. Pra ta po. Kthej unë përgjigjen. Opozita ka fituar unitetin rreth Sali Berishës, forcimin e pushtetit të Sali Berishës dhe totalitarizmin e tij brenda Partisë Demokratike. Po, pra këtë ka opozita fituar. Opozita pastaj, për sa kohë ndoqi Sali Berishën dhe e bëri mbret në PD, e ndoqën, i shkuan në për stadiume, i shkuan në për foltori, i shkuan edhe në zgjedhje, atëherë duhet paguajnë faturën, ose pa dashur të keq kuptohem dhe të fyej, ai bari që përmendi ju Rikimi tani është bari blu. Dhe bari blu kalon për tipet më lehtë sepse është blu.
Pra në këtë mënyrë opozita e ka dënuar vetë veten e saj. Rama s'ka përgjegjësi këtu. Edhe një herë, një republikë ndërtohet mbi konkurrencën politike dhe në konkurrencën politike Edi Rama nuk ka përgjegjësi për opozitën. Edi Rama është kundërshtari politik i opozitës. Dhe kjo është rregull në çdo republikë demokratike. Tani ngrihen njerëz nga opozita dhe thonë Edi Rama ka përgjegjësi. Për çfarë ka përgjegjësi kryetari i Partisë Socialiste? Ka përgjegjësi krijoi kushte. Për çfarë ka përgjegjësi kryetari i Partisë Socialiste? Ka përgjegjësi që të jap fitoren Partisë Demokratike, se këtë po thoni. Çfarë përgjegjësi ka Edi Rama? Ti shkon, djeg mandatet, fut ata deputetët beter në parlament dhe shkojnë për një makinë më lë. Një sekond. Shkojnë për një makinë më lë dhe për udhëtimet paguara nga ta Ulan Balla, shkojnë ndryshojnë kushtetutën. Po ti si parti politike ke përgjegjësi që ke futur këta njerëz deputet, i ke futur këta ti në listat e votimit, cila është përgjegjësia jote si parti? Kur ti vetë s'ke përgjegjësi për veten tënde dhe për fatin tënd si opozitë, nevojë ka Edi Rama këtë përgjegjësi ndaj teje. Duhet t'i japi mundësinë. Pse? Opozitës. Pse Edi Rama duhet t'i jap mundësi opozitës? Sepse Edi Rama është kundërshtari opozitës. Sepse akuzohet dhe është provuar me video përgjime etj. Që i ka vjedhur zgjedhjet. Po, i ka vjedhur zgjedhjet. Dhe çfarë duhet? Akuzohet se ka përdorur bandat për vjedhur zgjedhjet. I ka përdorur bandat. Dhe çfarë duhet bëj tani? Duhet apo i ka bler? I ka bler nëpërmjet bandave pa rëndësi. Po, çfarë duhet bëj tani ky që vjedh dhe bler? Duhet që ti thotë opozitës. Tani ky që vjedh dhe bler. Si i doni ju rregullat? Po. Tani, domethënë ti vjedhësh dhe të blesh, ti bësh dhe rregullat. Një sekond. Ky që vjedh dhe blen, do të ketë dhe rregullat demokratike, ha, kjo po, kjo po, kjo po, e drejt, e drejt. Kjo është pa kuptimësi logjike, pra ky vjedh dhe blen, minimalist ka që kërkohet, paktën opozitës jepja këto. Jo, nuk ti jep kur diktatori, se këta i kërkojnë diktatori. Atëherë s'ka faj opozita, bra, në që nësë është diktatori. Një sekund, ka faj opozita, sepse. Po që faj ka, po i thamë këti diktator, që faj ka opozita? Po ta themu që faj ka opozita. Ta thash dhe njerë, kushtetuta dhe kjo republik, jo vetëm kësaj opozite, po dhe çdo opozite, i ka dhënë mundësin për të mbrojtur veten, duke i dhënë 3/5 për ligjet dhe 2/3 për kushtetutën që asnjë mazhorancë dhe asnjë Edi Rama të mos mund të ta ndryshoj vetëm dhe ta dhunoj opozitën. Dakor, këta çfarë bën? Këta dogjën mandatet, futën deputetët beter, pianec dhe personazhe qesharake që i kishin futur listat e veta, dhe ja dhanë këti diktatori mundësin që ndryshon të kushtetutën dhe ndryshon të gjithë shka tjetër. Pra, opozita ka kryer vetvrasje dhe thot ma ka faj Edi Rama. Ka kryer vetvrasje, pse shkon të votojnë? Kjo është absurdi. Ky është... Do më në qofës është vetvrasje, pse shkon të votojnë? Ta themë më pse shkon të votojnë, sepse propozimi për të mbyllur listat është propozim ekskluziv i Partisë Demokratike dhe i Sali Berishës. Është propozimi tyre. Partia Socialiste ka kërkuar Herësin 7500. Po? Këta kanë thënë jo, nuk duam Herësin. Se nuk është më Herësi 7000. Nuk është më Herësi sepse Herësi është shfuqizuar nga gjykata kushtetuese. Po, nuk ka më Herësi. Tani ka vetëm një listë, për shembull në Tiranë, 12 vet do të jenë listë e mbyllur, që do të thotë nuk i nënshtrohen votimit. 24 tjerë nënshtrohen votimit. Dhe renditen sipas? Renditen sipas renditjes që ka bërë partia tek lista e mbyllur, 12 shën e parë. 12 shën e parë, dakord. Kjo e kam fjalën për pjesën që tepron. Nëse merret ndonjë mandat, renditet sipas numrit votave. Sipas numrit votave. Një vot më shumë i 25-ti del para 13-s. Nëse dalin barazim, zgjidhet me short. Nëse dalin barazim me vota dhe kjo është puna, pra. Është kalcifikuar pushteti i kryetarit të Partisë Demokratike, por edhe i Partisë Socialiste, sepse kodi zgjedhor nuk është për një parti, është për të dyja partitë. Edi Rama do të fshehë këta drejtorë dhe ministra që nuk i votohen sepse janë të damkosur. Sali Berisha do të fshehë ushtarët e vet politik për të krijuar jo një grup parlamentar, por një repart parlamentar. Pra kërkon të krijojë një repart brenda parlamentit. Ky është një sistem i cili u vu në vitin 2008, shfrytzua nga partitë politike 2013, 2017, 2021 dhe sot anomalia e madhe është këtu që dalin dhe flasin kundër këtij sistemi ata të cilët kanë përfituar nga ky sistem. Ata të cilët kanë përfituar nga ky sistem. Sot ky sistem mund të goditet dhe kanë legitimitet për ta goditur ata të cilët janë të rinj politik. Nuk mund të bëhet anti-establishmenti nga njerëz që janë majordom ose krye kamarier të establishmentit. Sokol. Unë e shoh pak si një mashtrim matematikor për
për të gjithë opinionin publik, edhe për votuesin gjithashtu. Tani mund të ketë në ndryshim në Tiranë ku numri është i lartë i mandateve. Por në qarqet e tjera pothuajse ka përfunduar lista që në këtë moment. Po, në lojë është vetëm Tirana. Në lojë është vetëm Tirana duke patur parasysh se si do dalë rezultati i 12 deputetëve të tjerë në rastin konkret. Po themi për në qarkun e Kuksit pothuajse është mbyllur emri. Në Berat, në Durrës, edhe kudo tjetër ku ka një numër të vogël, sepse duket sikur 30% thot ai. Po 30% çi është pjesa më e madhe e mandateve, se 30 aq marrin partitë, 30% se ai nuk e ka bër 30% të fituesve. Ai e ka bër 30% të gjithë listës. Dhe për ta shpjeguar po themi një rast caktuar, po merremi me një qartë që për ta shpjeguar edhe për opinionin publik. Lezhë për shembull. Lezhë është me 7 mandate. Po, me 7 mandate. Ja, se kemi edhe Indrin dhe Albanin që e njohin mirë Lezhën. Tani me 7 mandate, zakonisht del 4 me 3. 30% e listës pothuajse është 3 part. Pothuajse. Tani 3 part janë sigurt dhe të dyja partitë se gjithmonë del o 4 me 3 për opozitën, majoranca e kësaj kohe mendojnë që mund ta fitojë. Tani ky mandati i 7. Pra gjithsej janë si bie 8 deputet nga të dyja krahat e politikës, PD-PS, 8 deputet, 8 kandidatura vetëm për një mandat. Kush do marrim shumë? Nëse PD-ja merr 3 mandate lesh, ka fituar zgjedhjet. Si nëse merr 3 mandate? Është parashikim, është parashikim. Nuk i fiton 3 deputet. Ah, okay, o thash se i fiton 3 deputet lesh. Pse jo? I merr 3 deputet në Lezhë, zgjedhjet aktuale që do bëhen. Po si del 5-2 për PS-n? Po hajde po me bas. Si? E bëm me bas, po me bas. Po të shihim, nuk kemi klub bixhozi për të vënë bas, un po them si del 5-2. Ti figurativ, nuk i merr 3 deputet. Po si del, pra del 5-2 për PS-n? Po. Po se kjo është e pamundur, se nuk del dot 5-2. Ose mund të jetë i deputetit Tom Doshit. Nuk del dot 5-2 dhe as Tom Doshi. Ajo ndahet. Një herë është datë 3-3-1, pra PD-PS-LSI, zakonisht datë 4-3. O Alban, nëse, dëgord, nëse... Po, ta përfundoja logikën, kjo është një... Dhe është një mashtrim matematikor, për se duket sikur thua 30%. Tani, pse këta zunë mënd në këtë pikë? Tani e marim, e fillojmë me opozitën e 2021-shit. Pavarësi se nuk ishte koalicione, opozita në atë kohë i dha, po themi, PBD-njës, një apo dy mandate, nuk e di. Kryetari PBD-njës mori numrin më të vogël votave, se çdo njëri tjetër. Dhe pati pa kënaqësi. Dhe po kështu me PD-un. Gjithse i dha 3 mandate, numri i votave ishte inexistant. Nuk bënte, të treja bashkë për mandatet, nuk bënin as gjysë mandati. Dhe kjo krijoi një pakënaqësi shumë të madhe të vetë degëve të Partisë Demokratike, që ishin falur mandate njerëzve cilët nuk e kishin prodhuar këtë votë. E heqim nga pjesa e opozitës, vim të majoranca. Çfarë ndodhi? Disa prej njerëzve më të afërt të kryeministrit, të cilët ai kishte çuar në vende të sigurta, të dytin, të tretin, të katërtin e tjerë tjerë, dolën me aq pak vota sa u përjashtuan nga lista. Dhe në këtë mënyrë ai nuk mund t'i sillte dot as në një qeveri në edhe po sjell rastin e Tiranës ku numri 3 në listë si ishte edhe shefi i qarkut, shefi politik i qarkut, humbi ai numri 3 listës, nuk u bë deputet. Ndërkohë që erdhi edhe numri 17 i listës kishte më shumë vota se ai. Në këtë logjik. Dhe në këtë i shërben edhe Ramës. Mos harrojmë një gjë. Rama po kërkon mandatin e 4-të. Dhe në mandatin e 4-të ti ke prodhuar shumë kundështar. Dhe kundështarët në një moment do duan të sa marrin partinë. Listën e bën Rama për mandatin e 4-të dhe vendos vetëm njerëzit rreth e rrotull më besnikët e tij. Ashtu siç mund të tha i ndriti për opozitën, që është një repart ushtarak, Rama në këtë moment po tenton të bëjë një repart tipikisht ushtarak. Dhe çfarë sjell? Regjiment. Regjiment ushtarak. Dhe çfarë sjell? I zgjedh ai të gjithë dhe në një moment sjell vetëm një mandat kudo, e sjell e hedh në luftë të hapur. Aty ai do kërkojë
ato vota nga personat që zakonisht ai sjell, të cilët nuk kanë lidhje me partinë, vijnë nga ndonjë biznes që mund t'i kenë këto vota, vijnë nga një organizim tjetër që mos i paragjykojmë se kush mund të jetë, sepse do të jetë. Edhe vijnë në këtë lloj forme. Ata për atë mandat tek gjithmonë e hedhin bastin e madh. Për atë tekun se mund ta fitojnë. Pjesën tjetër e ka Rama. Dhe ky po bën nëse Partia Demokratike edhe për shkak të ardhjes në pushtet, edhe për dëshirën e madhe të ardhjes në pushtet, mund të fusi ndonjë element të ri në atë numër në atë listë të mbyllur, për shkak për të patur një paraqitje më ndryshe, Partia Socialiste nuk e ka këtë nevojë, sepse mendon që ka një basen të madh votash për ta mbajtur dhe do sjellë pikërisht emrat që do kryeministri aktual dhe do ta mbroj në po them, jo se kam ndonjë gjë, po them sa herë ka provuar një ndër njerëzit më besnik të kryeministrit Eduard Shalsi, sa herë ka provuar të jetë në kandidim, ka marrë numrin më qesharak të votave, ama ka 20 vjet deputet. Po. Dhe këtë, domethënë, ka qenë 2008-ën që po. Po është po kudo është njeriu që shëtit po Gradec, Tiranë, kudo e çojnë, domethënë, del me numrin më të vogël të votave. Politikisht humbet ku di unë, kur ka drejtuar edhe një post ministror, prap ka drejtuar gabim, dhe është në politik për këtë arsye, në besnikërinë e tij ndaj kryeministrit. Dhe do jetë ky është sistemi. Sepse herën e fundit, po ta mendosh, ishte me numrin më të vogël të votave, ishte kandidati, deputeti me numrin më të vogël të votave që ndeti në listën e Partisë Socialiste në Tiranë. Por ishte të lista e mbyllë, lista e sigurt, sepse përveç Fatmir Xhavës, nuk mori njëri më shumë se 10.000 vota. Atë që prezent kam qenë Elbasan, në zgjedhjet e fundit, atje isha me detyrën time, dhe e pash qarta si që në të dyja katë, edhe të PS-s edhe të PD-s, kishte dy emra të cilët ishin njerëzit të cilët e pëlqenin shumë elektorati. Tek PS-ja ishte Taulant Balla dhe tek PD-ja ishte Luciano Boçi. Numri tyre ishte numri votave preferenciali tyre ishte shumë i madh, aq sa vetë të dy krijuan xhelozi brenda subjekteve të tyre politike për shkak të numrit të madh të votave që kishin marrë në një qark të vogël si Elbasani dhe numri ishte shumë i lartë. Taulant Balla mos gaboj, shkoi te 20, Luciano shkoi te 16 dhe ishte një numër jashtëzakonisht i lartë i por krijoi xhelozi brenda subjekteve politike për numrin e madh. Po nuk besoj se është i mbyllur, po është i mbyllur, nuk ka. E kanë rregulluar si këtë pjesë. E kanë rregulluar që të mos ketë më as përplasje. Si 200, e tha Albani, si 200, si 5000, si mund të jesh 20000, ti je një numër në listë, ty nuk ta merr dhe nuk e di askush. Dhe kjo mund t'i japi mundësi, mund ta ketë menduar, unë nuk jam ndonjë analist i mirë politik, e shoh, por mund të kem ndonjë ide. Dhe vërtet s'ka koalicione, po mase mund të ketë shkrirje të disa partive në koalicion. Dhe këtyre partive të vogla, Partia Demokratike mund t'i japi ndonjë vend. Por duke ia çuar një degë e cila kërkon emrat e tij, i thot, po jo se ky ka pasur kaq vota dhe duke ia fshehur këtë votën, ai nuk deklarohet më se sa realisht merr. Se në të vërtet, një nga arsyet kur humbi zgjedhjet e kaluara në 2021-shin, e gjithë problematika që u ngrit ishte nëse nuk e gaboj ishte me PDU i unë. Tre mandate për gjithsej 4.000 vota. Dhe një nga akuzat ishte i dham tre mandate dhe morëm 4.000 vota në i moment ku janë votat e këtyre. Dhe ku janë këtatëshi. Kur u bë analiza politike, ku janë? Dhe i dha një mandat në Tiranë PBDN-s dhe mori vetëm 1200 vota. Dhe i thoshin që minimalisht të paktën duhet kishte ca vota më tepër për të krijuar atë. Dhe ishte ajo, jo i dhani Mario, i dhani Vlorë, edhe kishin dhe një kandidat tjetër në qarkun e Vlorës. Dhe mendoj që e kanë menduar më së miri mbylljen. E fundit me një fjali që të them, zakonisht ne na thonë mësoni nga Bashkimi Evropian, jo më mëson nga Kosova. Prandaj gjithmonë ndryshojnë fituesit e zgjedhjeve. Një zonë elektorale. Nga njëshi që ditën e parë që ka fituar pavarësinë, ka një kod zgjedhor.
ta marrim ur. Nga njëshi, der të ki qinta, janë të barabartë të gjithë. Se qinë deputetka. Nga njëshi, der të ki qinta, një zonë. Si njëshi dhe një qinta janë barabartë. Gjdo parti nëzjerë një qintë kandidatura. Voto këtë duash me një vot më tepër gjithë se cili del në parlament. Pra ndaj filloj e merte LDK-ja në fillim, PDK-ja dhe tani vetë vendosja. Për ndryshimin e njerëzve të cilët janë kandidatura në këto 100 lista. A nuk mundet marim do të shembulin e Kosovës? Ka që vështirë është? Po qa kodi zjedhore është kjo në? Merë më ja, merë, ashtë i sukses që më Kosovë. A duham në ndryshimin? A erdi ndryshimi LDK, PDK, vetë vendosje, qëfarë në si e ka kush janë personat që i drejtojnë pa hyrë nëse kjo është Isa Mustafa, apo Albin Kurti, apo Hashim Thaçi. Merë më ja, e thjeshtë, 1 në 100, zgjithë më dhe numri 100, se nuk u bo në një, dhe prandaj nuk ka deputet këshu nga 30 vjetë. 30 vjetë deputet, qa punë e bënd deputet? Jo, Kosova i ndryshojnë, përveç liderve politikë janë gjithmonë deputet se kanë mbështetës, pjesa tjetër e deputetve ndryshojnë, po thuaj se çdo herë që ka zgjedhje në Kosovë. Super, super një kod zgjedhor. Dhe mbarojnë më numërojnë për 3 orë. Për 3 orë mbarojnë numërimin Kosovë, nuk kam parë, ja ku është. Se themi jemi një, të mësojmë, ne duhet të mësojmë, nga mënyra si votojnë, si numërojnë, si zgjedhin, me kodin zgjedhor, me preferencat, edhe me numërin e listave. Po, Andrit, kishe një komentar? Shiko, Alban, pasta jam drejtet e këty, po, Andrit. Sistemet zgjedhore nuk janë qëllim vetë vete, për shumë në rastin e Kosovës, ka proporcional kombëtar, për arsye se në Kosovë janë të shpërndara shumë minoritetet që jetojnë në për zonat të ndryshme, dhe kjo është arsyeja, sepse më shumë Serbi jetojnë në jug se sa në veri, pas të janë Boshnjaka, Tashkalit dhe pjesët tjera. Kosova bën dallimin për shkak kulturës politike, partive politike, sepse në thelb, sistemi zgjedhor që kemi pasur në si Shqipëri para vitit 2008 ishte sistem gjerman. Por këtu të prodhon të shefa policia gangster, ndërsa në Gjermani nuk prodhon të njëjtën gjë. Për shkak të kulturës politike. Sistemi proporcional gjithashtu e ka Spanja. Por këtu prodhon diçka tjetër, në Spanjë prodhon diçka tjetër, sepse thelbi i problemit është tek modeli partive politike. Pra LDK-ja në Kosovë, është kryetari 4 i saj. Pa ishte Ibrahim Rugova, Fatmir Sejdiu, Isa Mustafa, tani Lumir Abdixhiku. PDK-ja është kryetari 3, që është parti komandantësh lufte. Ishte Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Memli Krasniqi. Sepse nuk lejojnë kalcifikimin. Jo, listat e hapura nuk lejojnë kalcifikimin e sistemit. Nuk është çështje liste, sepse listat, kryesia partisë dhe kryetari do t'i vendosin përsëri. Në çdo lloj sistemi, po janë 100, edhe njerëzit votojnë. Në çdo lloj sistemi politik, partia politike i vendos listën. Dakord jam, por vendos ky sistem në vitin 2008, thoshin që po vendoset proporcionali, sepse nëpërmjet proporcionalit ne kemi mundësinë të fusim në parlament të rinj dhe intelektual dhe njerëz të ndryshëm, të cilët vërtet në fillim mund të mos marrin shumë vota sepse janë të rinj dhe të sapo ardhur në politikë, por do të na heqin ne nga politika këta të fortët dhe zonave të cilët ne nuk kemi se si shmangim sepse na imponohen. Kjo ishte gënjeshtra sepse në vetvete lista e mbyllur u përdor për të futur ushtarët e partive dhe klientelën e kryetarit. Pra, ju e dini, kanë dalë njerëz dhe kanë blerë mandate me lek në dorë në listën e sigurt. Kanë dalë të tjera të cilët në asnjë rrethan nuk mund të kandidoheshin sepse ishin thjesht ushtar të një kryetari partie dhe janë bërë deputet listat sigurta me proporcional. Pra, u nis për diçka tjetër, për të futur intelektualët dhe njerëzit të cilët vërtet nuk kishin të terrenit, por jepnin kualitet parlamentit dhe jetës publike, dhe u përdor për diçka tjetër. Pra, në thelb është qëllimi i keq dhe vullneti i keq politik i cili çdo sistem zgjedhor ta shkatron. Edhe me listat e hapura kombëtare, vullneti i keq politik ta shkatron. Po të them, kishim sistemin gjerman dhe në Gjermani prodhon deputet tjetër, këtu prodhonte shefa policie gangster. Alban, si është ky si kod zgjedhor? Dihet që kodi zgjedhor në një farë mënyrë është sinjal për një rotacion të mundshëm ose jo. Si është këtë kod zgjedhor, çfar do të prodhoj? Dhe pyetja tjetër që kam për ty është kjo, që a do ketë një reflektim nga ana e qytetarve, duke parë, do më thënë, këtë, le themi, këtë pakt
të establishmentit politik që tenton që ta mbajë të mbyllur dhe të kalcifikuar sistemin. Atëherë, për mos me citur atë që kështë citur Agron Duka, që kjo duket marrëveshja PS-s me PS-n, në fakt, kua do të tregoj që është një marrëveshje në dëm ekstremis për opozitën dhe për Partinë Demokratike. Është dëm për Partinë Demokratike, do përdoj Kosto? Është praktikisht mandati 4 i sigurt i Edi Ramës. Pse themi gjithë këtë? Partia Demokratike ka 3 vjet që ka një kriz të thellë politike, e cila është pasqyruar gjithësisht e fatkeqësisht edhe në të gjitha strukturat e Partisë Demokratike. Edhe pse në fakt Partia Demokratike nuk ka qenë një parti e stilit masave që u ka kushtuar rëndësi shumë strukturave, sepse gjithçka ja ka pasbesuar lidrit Berishës dhe gjithë investimi i partisë ka qenë në drejtim të atij. Në këto kushte, duke pasur një listë të mbyllur për partinë dhe duke qenë që Partia Demokratike në kuptimin organizativ dhe kuptimin e kontaktit me elektoratin është pothuajse inekzistente ose shumë e dobët, do të thotë që për përket listave të mbyllura ka shumë mundësi që të gjitha të fitojë Partia Socialiste dhe Partia Demokratike më shumë pak. Pra si subjekt. Po. Nëse PD-ja merr pak. Jo, ajo që po them unë është kjo. A mund të prodhoj kjo një ndarje të votave midis establishmentit, le të themi, dhe një fryme të re që mund të jetë tek partitë tjera të vogla? Po kjo pra ajo që doja të analizoj edhe po të them. Pra, nëse Partia Demokratike donte realisht të mundte Ramën, Partia Demokratike mund ta mundte Ramën vetëm duke pretenduar dhe duke kërkuar lista të hapura. Pra që ta mundte Ramën për shkak të individëve që do kishte në lista, jo për shkak të subjektit. Sepse si subjekt politik, Partia Demokratike ka qenë shumë e dobët në raport me PS-n edhe kur ka qenë në ditët më të mira të saj. Jo sot. Sot ne kemi një parti shtet, e cila është e vetmja trashëgimtare e stilit të Partisë së Masave, e cila ka të gjitha mundësitë për ta edhe shantazhuar votuesin, e cila ka një kontakt të detyrueshëm me elektoratin. Dhe në këto rrethana, Partia Demokratike ka zero mundësi që ta mund në zgjedhjet 2025 e Tiranë. Pra, praktikisht, Partia Demokratike i ka dhuruar mandatin e 4 të Ramës. Problemi dhe dilema më e madhe e cilën ne duhet të analizojmë është pse Partia Demokratike ishte dhe është dakord që t'i jap një mandat të 4 të Ramës. Kjo është për të analizuar. Mos doshta kjo Partia Demokratike për shkak problemeve që ka dhe me leadershipin mjafton që të jetë e para opozitës dhe të mbetet në opozitë për vetëm mos dalë nga sistemi. Pra kjo është një pyetje që duhet t'i jap një zgjidhje dhe një analizë nga ana jonë dhe nga ana qytetarëve.